Përke që aktivizoheshin jashtë Kosovës, ndoshta edhe për arsye të s'ka problem, për arsye të raporteve që ata kishin me këto, ka zbuluar që 41 milion euro ishin dhënë nga shteti turk për këto shoqata dhe një pjesë, natyrisht bëhet fjalë për pjesë shumë vogël, ka kaluar për të financuar dhe shoqata shumë pranjush dhe individ shumë pranjush në Maqedoni. Nuk ka të bëjë as pak me realitetin, janë insinuata dhe janë montime të cilat as ndërlidhen me njerëz zyrtar televizijës Besa dhe as kanë të bëjnë me realitetin. Cila është filozofia juaj politike? Filozofia politike e lëvizjes Besa është një filozofi themi që mbështetet mbi vlerat tradicionale të shqiptarve dhe që respekton identitetin kombëtar të shqiptarve të Maqedonisë. Ne vlerësojmë se ky identitet është ai i cili do të rikthej shqiptarët e Maqedonisë të jenë një komp i cili do të mund të identifikohen si tillë në Maqedoni në kohën kur kemi një akulturim të theksuar të si rezultat i zhvillimeve të fundit të Maqedonisë, kur shqiptarve ju imponohen vlerat të cilat nuk kanë të bëjnë as pak me traditën e tyre kombëtare, një traditë që ne vlerësojmë. Ne vlerësojmë. Tradita e shqiptarëve është mbështetje mbi vlerat familjare, mbi vlerat tona si shqiptar që jemi, vlera këto të cilat vërtet në të kaluarën një ndër vlerat kishe është edhe emri i lëvizjes Besa, dhe ne vlerësojmë se Besa e dhënë e shqiptarit ishte një amanet i dhënë, ishte një fjalë e dhënë mbi të cilën ne dimë se janë ndërtuar edhe legjenda shqiptare. Politikanët aktual më së shumti çka bën, ata e thien Besën, i mashtruan votuesit e tyre dhe ne vlerësojmë. Ju çdo bëni? Ju çdo bëni konkretisht? Ne atë të cilën e kemi thënë Besën që u kemi dhënë elektoratit tan se do të jemi në shërbim të tyre dhe në asnjë moment nuk do të keqpërdorim besimin e tyre, do të jetë mbi të gjitha parimet e funksionimit të ton politik. Ku do të shoni 5 votat tuaj, zoti Kasam? Atë që thash, edhe më herët ne do të që nga momenti kur do të certifikohen rezultati, do të certifikohet rezultati zgjedhor, do të ngrem një iniciativë të kontaktit me gjithë subjektet politike shqiptare në drejtim të ndërtimit të një platforme shqiptare, të një pra ju do t'i kërkoni shqiptarëve që të përfaqësohen me një formacion të përbashkët, ne do të kërkojmë shqiptarëve që të pozicionohen rreth një platforme cila në kupton 5 çështje imediate të cilat duhet patjetër të zgjidhen nga kjo qeveri, që janë gjuha shqipe të jetë zyrtare në gjithë territorin e Maqedonisë, buxheti i Maqedonisë të ndahet proporcionalisht konform edhe shtrirjes së shqiptarëve andej, një themi rishqirtimi gjithë rasteve të montuara kundër shqiptarëve të cilat kanë ndodhur gati se çdo vit, që janë që ndërlidhet me regjistrimin e popullsisë i cili nuk është bërë kur është bërë në gjithë vendet tjera të zhvilluara, sepse gjithanmonë andej po manipulohet me numrin e shqiptarve dhe që ka të bëj edhe me të drejtat e tyre. A dohet Gruevski, kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë? E kemi thënë qartë që ne nuk pranojmë Nikola Gruevskin të bisedojmë për të ardhmen e këty vendi të Maqedonisë, derisa Nikola Gruevski ka procedurat të hapura para Prokurisë Publike Speciale. Zoti Kasami, a keni ju kontakte me qeverinë shqiptare apo qeverinë e Kosovës? Po pa tjetër që kemi pasur kontakte dhe ne vlerësojmë lartë interesimin e qeverisë shqiptare për shqiptarët e Maqedonisë fundja, kjo është një drejt. A ka pasur ndikim nga qeveria shqiptare në drejtimin tuaj ose nga qeveria e Kosovës? Nuk ka pasur një ndikim të tillë. Qeveria, veçanërisht qeveria, do të thonë Tirana zyrtare, ka pasur tentime që të ulë liderët e partive. A është përfshirë ambasada e Shqipërisë, e Republikës Shqipërisë në Shkup, në fushatë elektorale? Zyrtarisht jo. Çdo më thonë zyrtarisht jo? Nuk, praktikisht po, domethënë. Nuk ka qenë pjesë e fushatës, edhe pse ka pasur gjithandej biseda të themi në përqarshit të Shkupit, se jo rallëher themi funksionar të ambasadës janë parë me funksionar të Partisë Shqiptare në pushtet. Nëse ndryshimi i shqyrtimi i rezultateve finale mund ndryshoj pak raportin e forcave, sepse praktikisht ka 51 vota aktualisht VMRO-ja, 10 BDI-ja, që në qofë se një vot ndronë, është i pa mundu dhe këj koalicion, do kërkoj një koalicion më djerë, me gjithë se koalicioni mund ndërtojt. Në qofë se dëftohen nga opozita e Zaevit, do t'i përgjishit pozitivisht për të marrë pjesë në qeveri?
Fillimisht ne do të mundohemi që të bashkojmë votat shqiptare, mandatet e deputetëve shqiptar rreth një platforme shqiptare, por jemi të gatshëm të bisedojmë me çdo subjekt politik i cili është i gatshëm që të këtë platformë, këtë ofertë politike, këtë agjendë politike shqiptare nëse ju afron, dhe nëse ju afron Gruevski? Flasim këtu tash për Gruevskin si kryetari VMR-s për të cilin e përsëris. Nëse ai ju fton dhe ju për të marrë pjesë në qeveri, do bashkohemi. Jo vetëm ai, por edhe funksionarë të tjerë të lartë të kësaj partie, të cilët kanë procedime para prokurisë publike speciale, nuk jemi të gatshëm me këta njerëz, me këta individë. Pra keni të prerë që nuk ndërtoni një koalicion me Gruevskin. Kemi të prerë që nuk ndërtojmë një koalicion me VMR do përmendën derisa Gruevski është në kombinatorika për të qenë Bartës do një funksioni publik. Jeni takuar me kryeministrin Rama? Po, jam takuar në disa raste dhe vlerësoj